Fitore në Evangjel Tavus e përshëndet dhe kreu i qeverisë Edi Rama urimin e përcjell me një video së bashku me qytetarin më të ri të bashkisë Himar. Fitore spektakolare në një prej destinacioneve më të bukura të Mesdheut, kryeministri e përmend në statusin ku uron Evangjel Tavon, madje ai sugjeron kthimin e të gjithë atyre që punojnë në industrinë turistike greke. Me urimin për kryebashkiakun e ri të Himarës për fitoren spektakolare, kënaqësinë e mbështetjes domethënë se për Partinë Socialiste në zgjedhjet e djeshme, si dhe vendosmërinë për ta kthyer Himarën 2030 në një prej destinacioneve më të kërkuara të Mesdheut, ku në radhë të parë të gjithë ata që punojnë në industrinë turistike në Greqi të kthehen për paga më të mira e për ajrin e pazëvendësueshëm të vendlindjes. Në zgjedhjet e pjesme për Bashkinë Himar, Evangjel Tavo doli fitues ndaj kandidatit të koalicionit Bashkimi për Fitore me 58.61% apo ndryshe 5.022 vota kundrejt 21.38% ose 3.545 vota të Petraq Gjikuria.